6 muaj pas zhdukjes pa adresë të biznesmenit Ervis Martinaj, prokuroria posaçme SPAK ka sekuestruar 34 pasuri që dyshohet se posedoheshin prej tij apo familjarëve. Vendimi për të është marrë pak ditë më parë, ndërsa oficerë të policisë dhe BKS kanë kryer ekzekutimin në çdo pasuri në qytetin e Tiranës, zonën e Rinasit, në Fushkuqe, në Lezhë, si edhe tek drejtoria e transportit rrugor, pasi SPAK ka evidentuar disa automjete. Mësohet se vendimi është motivuar në kuadër të veprës penale të grupit të strukturuar kriminal që SPAK po eton Martina në qysh prej muajit maj të vitit 2021, a i akuzohet si person që ka ofruar 500.000 euro për vrasjen e kundështarit të tij Endrit Dokle. Me pasurive të bllokuara janë dhe disa kompani bastesh, si Albania Baste Live, King Casino, Alba Telecommunication e të tjerë. Këto pasuri si pas kërkesës së SPAK dyshohet se rrjedhin nga veprimtaria kriminale e shtrirë në disa vite me radhë. Kujtojmë që pjesa më e madhe u sekuestrua dhe nga prokuroria e Tiranës pas ngjarjes së masakrës të datës 4 tetor të vitit 2018 në Tiranë, por pas analizës financiare dhe bilanceve të paraqitura janë liruar sërish nga gjykata e Tiranës, që prej muajit gusht të vitit 2021 Ervis Martinaj rezulton i zhdukur në rrethana të mistershme, ndërsa SPAK ka kryer disa kontrole në Laç, Fushkuqe dhe në Tiranë me qëllim lokalizimin e biznesmenit të kazinove. Nga ana tjetër dhe prokuroria e Laçit vjen hetimet për zhdukjen e tij, ndërsa në një dosje të dytë ka vendosur marrjen të pandehur të Martinaj për akuzën e heqjes së palishme të lirisë. Kjo çështje ndodhet në gjykatën e Laçit, por është pezulluar për shkak të mungesës së dy personave të marrë të pandehur, Martinaj dhe Nikol Buna.